Kryeministri Edi Rama u tha për shërimin e Sarandës, ai erdhi këtu për lëshoft të sajuar dhe për të promovuar dështimet e tij. Rama u tha me qytetarët, u tha me inteligjencë sarandiote. Ai jetë me dështimet e tij që janë të shumta në Sarandë. Shëtitoria pa projekt u quajtë sukses prej ti, por është një dështim disa veçarë. Kjo shëtitoria u njështë të përfundonte për 3 muaj dhe po zvaritet pa projekt, pa ide dhe pa transparentës. Kërë e ministri në ikje, ke shpërdor në mënyrë që sharake, disa punoj e sa administratës në kësamin dhe Sarandë, duke ja shqitur opinionit publik si biznesmen të djatë që blinë sirje për të votuar rilindje. Në fakt, biznesmeni në një fjalë është antar i Partisë Socialiste dhe punonjës i administratës në kësa mingë. Rama u thot për sëri, pas 8 vjetëve më vonë, vjen në Sarandë me të njëtat premtime, me të njëtat gënjeshtra dhe njëtat mashtrime. Zoti Kryeministër, ku është aeroportu që premtua 8 vite më parë, ku është rruga e Kardhiqit, ku është uji 24 orë në Sarandë, ku është projekti për trashëgiminë kulturore që keni premtuar, ku janë 300.000 vendet e punës? Kush qeverisja juaj, qendrore dhe lokale, me duar të pastra? Sarandjotë duan të dinë pse nuk realizohen ato që ju premtuat 8 vite më parë. Qytetarët e Sarandës dhe të mbarë Shqipërisë janë të vetëdijshëm se epoka juaj e premtimeve dhe mashtrimeve me projekte 3D do të marrë fund në 25 prill. Në 25 prill, Saranda fiton, Shqipëria fiton.